Ministri i Brendshëm i Gjermanisë Thomas de Meizere ka kërkuar ndalesë të pjesshme për mbajtjen e ferexhes, të cilën shumë gra myslimane mbajnë në publik. De Meizere i tha sot televizioni gjerman se konservatorët bien dakord se ne dëshirojmë të paraqesim një kërkesë juridike për të ndaluar mbulimin e fytyrës në vendet ku është domosdoshme për bashkëtesën e shoqërisë sonë, si në zyrat publike, në zyrat e gjendjes civile, në shkolla, universitete, në shërbimin civil dhe në gjykata. Mëteja i ka shtuar se mbulimi i fytyrës nuk ka vend në shtetin ton dhe nuk është në harmoni me kuptimin ton të femrës. Ne dëshirojmë t'ia tregojmë fytyrën njëri tjetrit dhe për këtë arsye bijem dakord për ta refuzuar mbulimin e saj. Çështja është si ta bëjmë këto nëpërmjet ligjit, deklaroi De Meizere. Më herët kancelaria gjermane Angela Merkel u tha gazetarëve se gratë që mbajnë ferexhe e kanë të vështirë integrimin në shoqëri, por ka konkluduar se kjo është një çështje komplekse politike dhe juridike.